Udhëheqësit e grupit të 7 vendeve më të industrializuara të botës po e kthejnë vëmendjen e tyre tek emigrimi në ditën e dytë të samitit të tyre të premten, duke kërkuar mënyra për të luftuar trafikimin dhe për të rritur investimet në vendet nga ku emigrantët nisin udhëtime shpesh kërcënuese për jetën. Takimi i G7-s në një resort luksos në rajonin New Gore të Puljas në Itali po diskuton gjithashtu tema të tjera kryesore, si mbështetja financiare për Ukrainën, lufta në Gaza, inteligjenca artificiale dhe ndryshimet klimatike. Por disa ndarje u shfaqen gjithashtu mbi formulimin e deklaratës përfundimtare të samitit me mosmarrveshje të raportuara mbi përfshirjen e një referimi ndaj abortit. Emigrimi është me interes të veçantë për Italinë mikpritëse të samitit, e cila shtrihet në një nga rrugët kryesore për në Bashkimin Evropian për njerëzit që ikin nga lufta dhe varfëria në Afrikë, Lindjen e Mesme dhe Azi. Kryeministri italiane Krau të djathtë, Giorgia Meloni, e njohur për qëndrimin e saj të linjës së ashpër për këtë çështje, ka qenë e prirur të rrisë investimet dhe financimin për kombet afrikane si një mjet për të reduktuar presionin migrator në Europë. Italia dëshiron t'i kushtojë hapësirë të bollshme një kontinenti tjetër, që është thelbësor për të ardhmen e të gjithë neve, që është Afrika, me vështirësitë dhe mundësitë e saj, tha Meloni në hapjen e samitit të njëjtën. Meloni ka një marrëveshje të diskutueshme 5-vjeçare me Shqipërinë fqinje, që vendi ballkanik të presë mira azil kërkues, ndërkohë që Italia përpunon kërkesat e tyre, thekson Agjencia e Lajmeve Associated Press. Më shumë se 22.000 njerëz kanë bërritur në Itali nga deti deri më tani në vitin 2024, sipas shifrave të UNHCR. Në vitin 2023, më shumë se 157.000 mbërritën dhe gati 2.000 vdiqen ose u zhduken gjatë përpjekjes për kalimin e rrezikshëm të Mesdheut. Shtetet e Bashkuara gjithashtu janë përballur me një numër në rritje të emigrantëve në kufirin e saj jugor. Presidenti Joe Biden prezantoi politika të reja për të frenuar emigracionin, pasi një projekt ligj që ai u përpoq të kalonte nga Kongresi dështoi. Papa Francesku do të bëhet gjithashtu papa i parë që do t'i drejtohet një samiti të G7-s, kur të mbajë një fjalim mbi inteligjencën artificiale të premten. Përveç krerëve të vendeve anëtare të G7-s, Kanadas, Francës, Gjermanisë, Italisë, Japonisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe SBA-s, të ftuar të tjerë përfshin presidentin Ukrainës Zelenski, presidentin brazilian Luiz Ignacio Lula da Silva, kryeministrin indian Narendra Modi dhe presidentin turk Recep Tayyip Erdogan.